Në rezauruar një numër shumë i madh, le të themi asetesh, burimesh, kanë humbur jetën një numër ekstremisht i madh forcash të armatosura nga qoftë nga Rusia, qoftë nga Ukraina, janë mjete ushtarake janë shkatruar, ekonomia e të dyja shteteve ka filluar të çdojë në mënyrë ekstreme, veçanërisht ajo e Ukrainës, kështu që normalisht intensifikimi këtyre vatrave të luftës, të konfliktit, normalisht ka të bëjë me atë që të dyja palët e shohin që nëse do të vazhdojnë me këtë ritëm për vite me radhë, do të çojnë rreth një katastrofë ekonomike, njerëzore, infrastrukturore dhe me radhë. Prandaj intensifikimi është bërë i tillë që të kenë sa më shumë, le të themi, kapacitete dhe asete për të negociuar dhe për të patur një pozicion superioriteti në rast se do të mbahet një, le të themi, një marrëveshje ose një tryezë negociatash në nivel ndërkombëtar. Këtë po e bëjnë të dy palët. Edhe Putini po tenton të sulmoj sa më shumë që të ketë nesër të kërkoj çfarë të mbajë në tryezë, edhe Zelenski po bën të njëjtën gjë me Kurskun, se vetëm atë ka fush betejë të saj. Patjetër. Atëherë duhet të kuptojmë diçka. Vetëm atje po sulmon sepse në pjesën tjetër po mbrohet. Po iniciativa luftarake tashmë në brenda Ukrainës ose në Ukrainë lindore i përket Rusisë. Ndërkohë që Ukraina si me një lëvizje inteligjente në aspektin taktik edhe strategjik kanë mësuar ushtarakisht brenda kufirit rus. Dhe këtu ata taktikisht dhe strategjikisht pra kanë superioritet dhe kanë iniciativë. Dhe kjo ka sjell një, le të them, një situatë problematike për vetë regjimin e Putinit. Të mos harojmë, të paktën të dhënat e disa revistave prestigjioze ekonomike tregojnë për rreth 300 milion dollar në ditë që Federata Ruse harxhon për ushtrinë e saj në rreth 1500 kilometra front dhe me një le të themi numër rreth 400 deri në 500.000 trupa që stacionuara pranë dhe brenda në Ukrainë. Kjo sjell shumë probleme logjistike, shumë probleme le të themi të taktikës ushtarake, por edhe problematika që kanë të bëjnë me humbjen e jetë një njerëzore. Statistika tregon tashmë që humbjet ruse kanë arritur mbi gjysmë milioni ushtarë të vrarë, të gjumtuar dhe të kapur rob, veçanërisht në Kursk, kështu që normalisht nga ana tjetër edhe Ukraina ka humbur një numër të madh ushtarësh, infrastruktura po shkatrohet, kështu që të dyja palët e shohin normalisht një rrugë zgjidhje të mundshme, një tratativ paqeje ose negociata, sepse me këtë ritëm do të kem pasoja katastrofike të dyja shtetet. Dakor, një nga thirrjet më të fundit të Zelenskit, edhe në një intervistë për CNN që u transmetua në fundjavë, ishte që përsëri armët e perëndimit po na vinë shumë ngadalë. Do të thënë ne kemi nevojë për 14 brigada që të jenë gati tani, por i kemi ende ekipet pa pajisje luftarake. Do të thënë çfarë mund të bëjmë më shumë perëndimi se edhe zëdhënësi këshilltari nga shtëpia e Bardhë Jake Sullivan tha se Washingtoni përsëri po punon për të dërguar një paketë radhës të ndihmës në Ukrainë. Do thënë ka probleme rrugës, ka probleme edhe të korrupsionit, sikurse një pjesë e mirë e ministrave të qeverisë së Zelenskit dha ndërheqjen nën akuzë po ashtu për korrupsion. Do thënë ku po çalon Zelenskin në këtë moment? Se kam përshtypjen që çalon dhe tek burimet njerëzore që ju përmendët pak më parë, por edhe tek mungesa armëve, se është një kërkesë që kemi dëgjuar në më shumë se 2 vite e gjysmë. Po pra kemi dëgjuar, por do të kuptojmë diçka. Si një kryetar shteti, që unë e konsideroj një kryetar eficient dhe inteligjent në aspektin politik, ai kërkon vazhdimisht dhe kërkon le të themi asete dhe burime ekstreme në mënyrë që të marrë të paktën në nivel pak më poshtë të marrë materiale ushtarake, armatime me radhë logjistik. Pra ai kërkon vazhdimisht, jo se nuk i është dhënë. I është dhënë, por ritmi i këtij fronti luftarak kërkon harxhime të paimagjinueshme ushtarake. Që nga blindat, tanket, predhat, të cilat janë problem, dhe raporti është 1.7, 1.5 në këto momente ndërmjet Ukrainës dhe Rusisë, kërkojnë raketa me rrezet e gjatë veprim për të shkatruar bazat ushtarake ruse në afërsitë të Ukrainës dhe me radhë. Ktu nuk është problemi vetëm sepse Zelenski kërkon ndoshta ndonjëherë edhe me një ekzagjerim të tejskajshëm në mënyrë që të marrë sa më shpejt dhe sa më shumë. Por patjetër këto kërkojnë vendime të rëndësishme politike, kërkojnë angazhim të rëndësishëm të ministrive për përkatëse të mbrojtjes, kërkojnë një logjistik masive ushtarake, duke filluar me avion të rënd, me anije për transportin e mjetëve të rënda ushtarake dhe derit e trenat e me radhë. Pra është një ndërmarje, një sipërmarje shumë e vështirë dhe shpesh herë burokratike.
Duke në marrë konsiderat që instanca shtetërore ndonjëherë që nga kryeministri dhe deri te niveli ushtarak, ministri ushtarak, duhet të kalojë muaj të tërë për të miratuar një proces të gjatë, le të themi dokumentacioni për të arritur në front. Mund të jetë edhe taktik nga ana e vendeve të perëndimit që duke ja dërguar dal nga dal, palët ta kuptojnë që edhe kjo luftë nuk mund të zjasë pambarimisht? Patjetër. Kjo luftë ka një kosto jo vetëm për Ukrainën dhe Rusinë, por ka një kosto ekonomike, financiare, por edhe politike, edhe për shtetet Europës perëndimore ose për NATO-n, por edhe për Amerikën veriore, siç janë më falni Kanada dhe Shtetet e Bashkuara. Tani problematika qëndron që le të themi NATO, shtetet e NATO-s dhe gjithë komuniteti ndërkombëtar që mbështet Ukrainën është vënë në një dilemë tepër të madhe. Pra ka një pikë pyetje, nëse duhet të vazhdoj ta mbështesim me të njëjtin intensitet dhe me të njëjtin rendiment apo dhe masivitet. Por nga ana tjetër lindin probleme financiare, lindin probleme edhe gjykimi dhe opinioni publik në lidhje me këtë çështje, i shtetet përkatëse. Por ka edhe një problem tjetër këtu. Për pos faktit që këto armatime harxojnë logjistik, financa të mëdha, është e problemi se çfarë do të ndodhë nëse Rusia fiton Ukrainë. Sepse kjo do të ishte kostua më e madhe, politike, diplomatike. Do të thotë që Perëndimi ka dështuar pastaj. Nuk mund të themi që ka dështuar, por Perëndimi, patjetër që po vepron në mënyrë, le të themi, po mendon në mënyrë të ngadalt, po mendon në mënyrë eficiente dhe po mendon në mënyrë të saktë se çfarë do të ndodhi me objektiva tani dhe në të ardhmen e afërt në Ukrainë. Ti jemi realist, është një po flasim për një fuqi të dytë globale armatimi siç është Rusia dhe do një kapacitet shumë të madh financiar dhe ushtarak për të mbështetur Ukrainën, sepse normalisht është një front tepër i madh sikur që e përmendët dhe vatrat e konfliktit janë masive. Dhe problemi këtu qëndron që është dilema nëse duhet të vazhdojmë me këtë ritëm apo duhet t'i lëmë Rusisë vend që të fitojë në Ukrainë. Po kjo do të ishte kosto më e madhe sepse do të kishte një efekt domino pastaj, një fitore e Rusisë në Ukrainë do të kishte efekt dhe probleme shumë të mëdha, paktën në kufit lindor të NATO-s, siç janë shtetet baltike apo është Polonia apo dhe le të themi Rumania, të cilat mund të kenë probleme të ngjashme, mund të kenë provokime, mund sikurse edhe dron të caktuar tashmë janë bërë realitet brenda kufive të NATO-s, siç është rasti funi në Rumani dhe në Letoni, në Estoni, në Mosgaboj. A mund të vihet NATO në këtë moment në lëvizje atëherë? NATO Putin ka qenë drejt për drejt kur ka bërë paralajmërimin që NATO po rrezikon të hyjë në luftë drejt për drejt me Rusinë dhe këtu i referohet edhe një leje të posaçme që mund t'i dhënë ose mund t'i dakordsuar mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, sëmos pas vizitës së kryeministrit të ri britanik Starmer në Washington. Dhe kur kevi thotë që gati përdorim armë me rrezet gjatë veprimi brenda Rusisë, mund ta ketë marrë një konfirmim tashmë? Ukraina? Po. Po patjetër. Dhe unë nuk mendoj se Amerika, të paktën ju gjykimin, Amerika dhe shtetet e NATO-s kanë, le të themi, shqetësimin e intensifikimit ose provokimit të Rusisë, sepse tashmë kjo